ce ai domnul Iarcu necurs prin ăla? Tu ce fac? Tom, Isabel. Capi një të dora, Isabel. Ke frike? Qa është ajo? Një skelet. Si ajo Maleficent ka Aurora. A shu do bësh ti, jo të dyja? Po, të dyja. Po, qash Halloweeni? Është një fest, një fest që maskohesh. Po ti? Një qike. Më dëgjoj pak, që do të maskohesh ti për Halloween? Si një njerë kekeqe. Si një njerë kekeqe. Okay. Sofia! Si dhe qike. O, Sofia, po ti një mami. Isabel, Fritz.